Burneșat. Është karakteristike efemrave shqiptare, kryesisht në verjon e Shqipërisë dhe ndërkombëtarisht vlerësohet si fenomen që po çudit botën, që nga viti 2014 e në vazhdim fotograf dhe sociolog të njohur kanë spritur në malet shqiptare për t'u takuar dhe për të fiksuar në celuloid burrat të cilët kanë diçka të veçantë. Banorët e zonave, rreth e rrotull në malet shqiptare është kryesisht normale të shoqërohen madje edhe të bashkëtojnë me këta urra, të cilët në fytyrë nuk kanë vënë asnjëherë brisk, por nga ana tjetër kanë veshjen e burrave, qëndrimin e burrave, shoqërimin e burrave, tymosin si burra dhe punojnë si burra. Ato kanë duar të vrara e fytyra të rrugura, kanë flokë shumë të shkurtur e mban në kokë kapele ose qeleshe. Ecin me një shkop në dorë sepse janë mosh relativisht e thyer, por rallë shikon edhe mosha të reja 30 vjeçare që kanë freskinë e moshës. Por komunikimi burror dhe qëndrimi burror, kur komunikojnë të shikojnë drejt në sy dhe me natyrën e tyre të qetë dhe me zërin e trashur nga duhani të çuditsin kur thonë se nuk janë burra, por në të vërtet burnesha. Fenomeni shtank edhe vetë shqiptarët, jo me studiusit ndërkombëtar. Shqiptarët e din nga historia se malet janë të ashpura dhe jeta është e vështirë, sidomos në një vend si Shqipëria, ku për një kohë shumë të gjatë stilin e jetës, normat dhe rregullat, ligjet dhe zbatimet e ka përcaktuar kanuni i lekë tukagjinit, që një në fare mënyre vazhdon të respektohet edhe sot në vitin 2015. Pikërisht atje ku jeta vazhdon të jetë e ashpër. Jo më kotë them se jeta vazhdon të jetë vështirë, me gjithë se bota po përparon me një teknologji të paparashikueshme, malet shqiptare as mund të krahasohen me këto lloje përparimi. Ato janë të lëna pas dora që nga koha e diktaturës e deri tani në ditët tona. Dhe në të vërtet nuk mund të mendohet as investimi më i vogël për të sjellë përparimin më të vogël. Është fjala për stilin e jetës shoqërore, është fjala për komunitetin, është fjala për ato ndryshqime dhe për ato norma jetëse që në vendet evropiane përkthehen në ferma dhe fermier, në mbarështime dhe në prodhim, në shitje, në treg dhe në të ardhura që përmisojnë mentalitetin e njerëzit. Nuk bëhet fjalë fare që ky realitet të zbatohet në malet shqiptare. Jo me kotë e shkruva këtë përmbledhje, sepse qëllimi është ta tregoj në bazat e vërteta pse burneshat janë burnesha.